kjo e premte është shoqëruar me kushte të paqëndrueshme atmosferike, por që nuk ka ndikuar në veprimtarinë përpunuese të mallrave në portin e Durrësit. Referuar të dhënave nga kapiteneria, era ka fryr me drejtim juglindje me shpejtësi deri 20 metër për sekond, ndërsa lartësitë e dalgës së detit kanë arritur në 2.5 deri 4 metra me forcë 5 deri në 6 ball. Sipas dispenserisë qendrore të autoritetit portual Durrës, nuk janë asur vonesa në mbërritjen e tragjeteve të linjës Bari Durrës Zana Sjelltas këtë mëngjes. Ndërsa, për arsye të motit të keq, tragjeti Afo Marina i nisur nga Ancona mbërrin në portin e Durrësit mëngjesin e nesërm. Ndërkohë, referuar udhëzimit të drejtorisë së përgjithshme detare janë marrë masa për bregëzimin anijeve të tonazhit të ulët dhe të mesëm në kalatat portuale me qëllim shmangje në avarive detare. Çka do thotë që në det të hapur sot nuk kanë dalë peshkaregjat apo mjetet e tjera me tonazh të ulët lundrues.